Pas këti materiali, doftoj misafirin e radhës Valdin Maksuti, është vetëm 16 vjeç, ai që është në vitin 2017, ka filluar të ndjek mësimet në medrese ku ka mësuar edhe leximin e Kuranit. Mirë po, për shkak të kushteve jashtë të mira ekonomike, u detyrua të ndërpres në gjysëm. Valdini është nga një familje besimtare, ai edhe në këtë moshë shumicën e rasteve thirre zani në ditën e gjumas dhe jo vetëm. Valdini ne kemi këtu, kështu që e ftojmë në studio. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Valdin, mirë se erdhe, mirë mëngjesi. Mirë se jetë, mirë mëngjesi. Urime festën, faleminderit që jemi nesot. Kënaqësi të të kemi këtu, sidomos për atë që bën ti. Kënaqësi, ja ke filluar që 16 vjeç në mos gaboj? Jo, kam filluar nga mosha 12 vjeçare. 12 vjeçare, po. Kam ndërpritur në vitin 2018-2019 ashtu. Kam filluar prapë vitin e kaluar, jam në Turki në studime. Në me dhe në shkollë të mesme. Por nuk për dërzove, pavarësisht sfidave që kisha, apo jo gjatë ti rukëtimi. Ishte dhe vështirë për ti kur e ndërpreve shkollën? Ishte pak vështirë, po ndime e Zotit ajo kaloj pastaj. Kaloj si vendose të hysh në medrese në moshën 13 vjeqare? Në moshën 12 vjeqare. 12 vjeqare. Se me këtë numra u bëm lëmë që në moshën 12 vjeqare, dhe me thënë pse e more këtë vendim? Si kur fëmi kam pas dëshirë të shkojt njëki rrugën e Zotit, ma mundësoj Zotit me ndjeki rrugën e Zotit, dhe tash kam arru titullin gjysë më hoqë, jam duke studiuar më shumë, me shku ma naltë. Për të bërë komplet, letemi, apo ja. Ti po ashtu shkone në përgjami të ndryshme për të kënduar rezanin. Si është për ty kja? Me të thanë drejtë në fillim, kur fa ta fillu e, në sytë njerëzve, në gjematit, kisha pak stres. Po, u adaptova me kalimin e kohës. Sa ko ka tash që e bënë këtë punë? Gati 4 vite. Si ishte e zani i parë që e këndove? Na trego pak. Jo rjedhë shumë, po me kalimin e kohës duke bë ushtrime, janë njësot duke kënu me mirë. A ka teknikat të veçanta të cilët duhet i ndjekish për të kënduar e zani, nëse a ka regullat të veçanta? Nuk ka regullat për të kënduar, po të ashtë melodia e ndresh e jeshën. Duhet tjetë sa më mira, po ja. Po besë edhe gjithë besimtare që kanë qenë në gjami të ndryshme, të kanë ndihmuar në këtë pisa? Po, më kanë ndihmuar shumë, më kanë ndihmuar si vakranës një që hoxha joni ka tundit, ka dhe hoxha lartë tjerë që më kanë ndihmuar, falenderoj shumë. Si e kanë komentuar bashkë moshatarët e tu, duke qënë se ti e në një moshë më të re, se zakonishe dhe... Bashkë moshatarët e mi kanë komentuar pëse e këtë zjedhë bashkë këtë rrugë, pëse nuk vishë përshë një shkollë ndryshe, në i profesion në ndryshe, edhe jetë shë pa komentë, se i ri, edhe nuk isha që më ju thonë. Ka qenë edhe vështi emocionalisht, që ndjerë ndo njëherë edhe i paragjikuar, ndoshta? Paragjikuar nga shokët e shkollës, herë, se kemi pas dhe fetë ndryshme në shkollë, edhe taj kemi qenë pak ma të nashkaluar, po kemi kalu mirë me kalimin e kohës. Pra nuk ka ikur ai paragjikimi, apo jo? Keni mbetur me shoqërinë? Po. Mirë, si e feston Bajramin? Si është për të kjo festë? Kjo festë është diçka një gëzim shumë i madhë, që e presim gjdo musliman, që e presim me kënaqësi, me mirëse ardhje, me të gjitha. Ku do doje ti cila është ajo gjami, sepse normalisht gjitha gjamit janë të njëta, gjitha janë shtëpit e Zotit, por besoj që ke një gjami ose ndë një vend ku do doje të këndoje, ose ku do doje të dëgjoshe zëri jotë? Zëri, nësë shumë ti në katundë ti në qytetin tim. Aty edhe ku ke fillu, apo jo? Po, edhe ku kam fillu, ku kam pas për krajën e të gjithve. Nuk do doje të androja, apo? Jo. Është një knasi kur e thirë në vendin tonë, kuptohet ajo jënë shpitë zotit gjitha, po ku kam fillu për s'pari herë. Pardin, ka të tjerë moshatarë të tu që bëni një punë të tjilë? Po, ka moshatarë të mi, ka moshatarë dhe më të mëdhej. Ka adhen ka të mëdhin tim moshatarë më të mëdhej që kanë përfundu tash shkollën e mesme, janë vetëm vitë parë në fakultetë.
Ti vazhdon po ashtu studimet apo? Po, vazhdoj studimet. Po vazhdon atje. Vazhdoj në Turqi tash për moment jam në pushime. Okej, si po shkon atje? Turqi po. Shumë mirë. Për kraje kom edhe atje pi të zidhve, edhe pse jam një i huj, kam për kraje edhe pi drejtora, si në zëmësve. Edhe të kam prit mira, po. Mirë prit e ka qenë. Cili është qëllimi edhe synimi jëtë me i madhë njetë? Synimi me i madhë njetë është me kry shkollën, me arrit diçka njetë, që me pas një të ardhme të mirë për vetë, për familjen time. Mirë, Valdin, na trego edhe një mesazh të fundit që do të t'ju jepë gjithë besimtarëve musliman, gjithë njerëzve të tu të afërt, edhe një urim po ashtu për festën e Bajramit. Ju uroj festën e Bajramit gjithëve, moshatarëve të mi, ju thom, që ta shihën jetën, se jo. Po. Po më ndërhyun e këtu të kjurim. Ta shihën, nuk mund dhe mu përzi për shamull, jo pëse takon mu me i fol një moshatari tim, se une kam vetëm titullin e hojgjës, po. Se cilit më takon me i fol, po dykush të nëzhe për të madhe. Pa tjetër, normalisht se cilit të bëj atë që do, po. Po, se ta merë për me një madhu se diqka në qovë se i fol. E, këpëtë, mirë, ne të falenderojmë shumë që ishe këtu, të urojmë shumë suksese. Falenderojmë shumë. Edhe besoj zërjo të dëgjofë sa më gjatë. Falenderojmë shumë. Falenderojmë shumë që shumë. Falenderojmë. Pas kësa episode, do vazhëm të ndjekim kësa herë një material nga Beatrisa.